Po bëj një dush. Ups, pas kam mbaruar shampo, po marr një tjetër. Të bëj dush i erun. Kur më robemi, para 2 mujve të bleva, ti hulli që i kujt ta shty unë, në terezi e ka kjo. Sa po më han kjo dora majt, s'po më lë të punoj. Duhet, bë, po. Sa po më han kjo dora majt, mër vlla. Dora majt merr lek, apo jep lek? Shalla merr. Alo, o ma, dora majt jep a merr? Po më ha dora, moj. Mere, po unë e mora dhe rrogën, i qatë marrë mo. Mirë, mirë, hajt. Zoti, shalla shef, në e gjo më tepër për mua. Besoj se më mjaftojnë. Çdo gjë në rregull, dritat po i fik dhe po marr pasaportën. Qyqa gëce e kena marrë pak, më duket ti fus me këtë shapkat se i kam bukra. Ka me mu tha lulja, më lulja leku që me zje, ka më i se mvje pasuria prej kësaj, ti ta fus në valixhe, ta marre? Qa lule thumi, se le nam? Ti fus në këto dy luge, sa o pisa ne nuk haju, ka nëna jote me rak. Lugë, thot, qa lugësh, qa lugësh, aman, do qa duash. Ti pse vëri aty gëce, shko pra, bo valixhen gati, pa ke bo. Po, mami, gati, ka mora edhe këto dy shampo që ishin në ofertë, edhe ti kemi të dyja. Hajde pra gati se jemi bën për airport. Pasaportat i mora dhe po fik dhe dritat. Do fiksh dritat e kanë lënë menjat, na hyj ai duti mi budallaqe dreqit, keni mi dritat ne. Hajde. Qa thoni më zot se po më dhem koka si ju jap dot shpjegim. Keni rrjedh gjithë. Mami, dua të të them diçka. Po, zemra mamit, më thuaj. Dua të jetoj me të dashurin tim. Po ti je vetëm 18 vjeç, por s'ka problem, unë do të përkrah në çdo vendim që do marrësh. Faleminderit shumë mami që më përkrahe. Çfarëdo që të kesh dhe mos të kesh marrëveshje me të, ti do vish prapë te unë sepse je vajza ime. Që që pas ka hup Facebook jo? Që do gëte, që do? Që do që gëte, që do? Mami, kam vendosur të jetoj me të dashurin tim. Që të thonë me budalla që drejqi, ti s'di me la rrobat e tuja, që kështë lash rrobat e çunit huje me gatu. Ti ke gjitha gati për një në statit dhe dashke me jetu me çunin e huj. Është turpi herë, na merr fisi në përgoj, na merr komshia në përgoj, pas ka hik goca filones me jetu me çunin e huj. Qa thu mi budallaqe, qa thu? Po unë e du tani, qa të them unë? Pi, po ku di gjoti nga dashuria, mi non, sa ta mosh ke për talon direkt si shmora unë i ta që ma rasi fisi mu, ato i tatin tat. A hu dhe ti po unë i kam marrë gjitha parasysh. Dvi gëtë të kërkoj dorën ai, e në hec martohu, bo që dush, me që e dashke. Hec, qonën e. O mam, kam marru shampo. Vërtet? Po s'ka problem, mam, se marrim një tjetër, nuk është fare problem. Mami, o ma. Që da, gatë, që da, që da, se të kam thoni 100 herë. Mami, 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 që da, kleje? Më thuj. Po më ka marru kjo shampo, moj. Që të ka bo, mi, që të ka bo, të ka marru shampo, bjerë në në state të bjerës. Jep në i lek. E ti vetëm e në i hargju lekët ke. Si hargjo lekët? Futi qikuj, na, futi qikuj, rregull je, rregull. Na, ta rregullon nëna jote ty. Na, na. Fiks fare ke të shi, hik bë dush. Hec. A seriozisht e ke me këtë do lahem unë? Qërë gastritet e i. Okej, shihemi në takimin e radhës. Po, pa tjetër. Ma, të lutem, mos bëj zhurmë, sepse kam ardhur shumë vonë mbrëm. Më fal, bia ime. Më një lere, ha më tre. Është në gjumë, është në gjumë, ka harë mbrëm vonë. Një të shketa zjaj qik. Po qa vërtet o ma, po na le të flejmë. Mylle, pa tre, mylle, zjaj qik, kat. Nuk është gjumë, jo, ora 7 e mëngjesit, ditë e diel, qa bëjnë gjumë, ta kalamaj kështu ore. Gace, çao, gace, çao shpejt. Po qa kemi mami që vërtet, moj mami qa kemi, moj është e djel, moj ca është orë. Ora është 7, moj gru, qa të bëj, unë është ditë e djel, do flej gjumë, po iko ma të lutem, lera ha tani. Mos më ngre zanin, hec bë punë të shtëpisë aty, ora 7 e mëngjesit, çao bë punë të shtëpisë aty. Ka rastuar baba jot ty, se ta rregulloj unë qefin, që sa ti vje ai në Amerikë, hajt se ta rregulloj unë ty. Brezi vjerë me brezi vjerë, nuk merr vesh goca, me mri mu në gjumë. Unë kohën e saj kam pas dy kalamaj, ajo flej në gjumë. Si shkoi provimi, zemra ime? Mama nuk shkoi shumë mirë, nuk e mora. S'ka problem, do ta marrësh herën tjetër, mos u mërzit. Hami më një le, ka shku goca mi morë rezultatet sot, po pa. Hami ha, nuk e mora provimin atë drejt. Nuk e di, jo, nuk e di, nuk e di. Dhe t'ja them mami tani, nuk e di si ta marr. Erdi goca, erdi. Haj, haj, se folim më tre, haj, haj. Hami, hajde goca, hajde. Që morën provimin? Haj, haj, ulu, ulu. Po, që të them? Hami! Po se mora, ma nuk e mora. Po se maj nuk e more, maj si maj nuk e more, maj budallaqe dreqe, që të mungoj ty me, çova për doktoraturën ty me budallaqe. Do ta marrësh shtatorin, A, A veç më desh mund të hapa ty për doktoraturë unë ty, më jo. Kemi shtatorin para, Po si shtatori me budallaqe që këtë japun lek për provimin të të shtatore? Po 900 men, hik me hik se si për shkollë, ti kam qenë vetë për shkollë, vjeta gjithë, hik e drejt. Një 500 eurosh është. Desha 500 euroshin ta.